Porti i peshkareçave në Vlorë ose Triport siç njihet ndryshe, ngjason me gjithçka tjetër përveç se me një port peshkimi. Portet e peshkimit në të gjitha vendet e botës e ngjajnë aseteve turistike, ndërsa në Vlorë ky i fundit është kthyer në një varez makinash. Peshkatarët ngrën dy problematika, një që është zgjerimi i hyrjes për në portin e peshkimit dhe e dyta është pastrimi i territorit nga anijet e mbytura. Në port mungon tërësisht infrastruktura, duke nisur që nga uji dhe dritat e deri tek pamundësia e mjeteve të peshkimit për të dalë dhe për të futur në port, për shkak të thellësisë së pamjaftueshme të basenit, si dhe mjeteve të mbytura që janë lënë atje. Ne s'kemi rrugë për të dalë, për të vajtë, për të gjuajtur. Kjo është e para. Nuk ka një vend ku të ankoresh me anije, sepse shumica janë të mbytura. Dhe e treta që është dhe kryesore, themi që këtu s'ka një dritë. Është turp i madh, është për tokë çdo gjë, nuk premtime ka, nuk bëhet asnjë. Këtu ne kemi problem për lidhë mjetet. Një dita pasaj erdhen dhe këto skafet e këto, këtu të liosin çdo gjë. Nuk din ku të lidhen të shkatarët. Po ja, është lere dhe që nga dritat e që nga njëra, që nga uj të do të marrësh një bidon dhe venda më bushim në Vlorë me bidoni me uj, që të edhin varkës për lartë duart. Kemi problem të madhë, kemi hyrje në portit. Kryesoria kryesoreve, të gjithave, kemi problem hyrje në portit. Po mos të kalosh anës gurve, kur them anës gurve, këtu ajo makina është largë. Po të jesh 2 metrë nga guri që e mund të kalosh. Në Triport operojnë 80 anije peshkimi të përmasave të ndryshme, ndërsa në vend të investimit konkret, është menduar ndërtimi i merkatës së peshkut. Punimet për të kanë nisur prej shkurtit të vitit 2019, e që pritet të përfundojë në vitin 2021, por në zonë nuk shihet asnjë punëtor për realizimin e projektit prej 180 milion lekësh të rinj.